الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله Ashtu si në të gjithë botën edhe në rrethin e Pukës, festa e Fitr Bajramit ka zgjuar çerët në mëngjes besimtarët islam të cilët mbushën xhamin e qytetit për të falur Bajramin. Ritualet e festës në xhamin e Pukës i drejtoi vetë Myftiu Imam Gozim Kopani, i cili edhe sot apeloi për më shumë besim, pasi kështu do të kemi shoqëri të shëndosh. Bashku sot këtu, të gjithë bashku me zemër të gëzuar, me shpirt të lumtur, Pas një muaj të shenjtë të Ramazanit, për të shtit dorën Allahu Gjeleshanu hu me lutjet tëna. Për të shtit dorët Allahu Gjeleshanu hu për doat dhe mirësin që Allahu Gjeleshanu hu në kalon në këte muaj të cilën lanë pas. Jemi bashku sot këtu për të madhuru, për të falëndëru krijuesin e gjithësisë, sunduesit të vetëm dhe të qeshkaje, Allahu Gjeleshanu hu. E ku ka ma mirë se sa njerëzit të lusin Allahun, kryusin e vetë, për mirësit që Allahu i ka dhanë, për breqetet që Allahu Gjeleshanu i ka dhanë, për familjen, për gjitha mirësit që Allahu e i posedojmë në ka dhanë neve. Ku ka gja ma të mirë se njerëzit me kuptu se janë të dopë, e duke kënë të dopë, në këne nevojmë ju dojtu Allahu Gjeleshanu hu. Në kene nevojmë i drejtu Allahu Gjeleshanu hu për me na furcu zemrën ton, shpirtin ton. Për na i muslimanet duhet mi drejtu Allahut me një drejtim të sinqert, me një zemrë të pastërt, me një shpirt të pastërt, sepse Allahu Gjeleshanu hu këtë dit e ka bat të pastërt, këtë dit e ka bat të gzume për atët të cilë drejtuen Allahu Gjeleshanu hu. Për na i festa fitë Bajramit, është një festë e cila vjen mas një muaj sakrifice për Allahun Gjeleshanuhu. është një festë e cila vjen pas një muaj të cilët muslimanet janë drejtu Allahut me agjerime, janë drejtu Allahut Gjeleshanuhu me namaze, janë drejtu Allahut Gjeleshanuhu me dua, janë drejtu Allahut Gjeleshanuhu me sadaka, që të fitojnë knasin, që të fitojnë rahmetin e Allahut Gjeleshanuhu. Mutej, Myftiu Kopani ka apeluar që kjo ditë të shërbejë si ditë e faljes, pajtimit dhe dashurisë në emrin e krijuesit të gjithësisë. Detyrimi që na obligon të gjendemi pranë të pamundurve, jetimve dhe të varfërve, na bën ta ndjejmë edhe më shumë rëndësinë e Fitr Bajramit të shpëror Myftiu i Pukës. Falja e Fitr Bajramit është mbyllur me një lutje nga të gjithë të pranishmit në xhamin e Pukës. Kemi ngritur dorëguar ndihmë dhe nga begatia jote. O Allahu jo, në bërë kabul agjerimin tonë. O Allahu jo, në bërë kabul namazet dhe lutjet tona. O Allah, ne i pranasat atat që i kemi dhanë. O Allah, në ruaj nga mashtrimet e shejtanit. Në ruaj nga punë e lika. Në mbron nga zjarri i xhehenemit. O Allah, në mëshiron në mëshirën tonë. O Allah, në beqato me beqatin tonë. O Allah, në ruaj familjen tonë. Fëmijët tanë, të ahmit tanë. O Allahu jonë, në i falë që nëhet tona. O Allahu jonë, në bënë për atyre që në banorë që netin. O Allah, në bënë për atyre që të bënë vepër të hajri. O Allah, në bënë për atyre që të punë vetëm në rrugën tona. O Allah, në rrujnë nga fatkesi. O Allah, në rrujnë nga aksidente. O Allah, në rrujnë nga tërmete. O Allah, në bënë për atyre që të qdo herë kemi fjale La ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Fitr Bajrami kurorëzon muajin e madhrueshëm të Ramazanit, ndërkohë që shënon një prej dy ngjarjeve të rëndësishme të besimit islam.